Komuna e Tetovës nëpërmjet inspektoriatit komunal do të largoj të gjitha garazhet montuese ose kioskat që janë në vende publike. Sipas udhëhecit të inspektoriatit komunal për ndërtimtari, Abdul Gani Ali, qëllimi është që të lirohen hapësirat publike. Sipas tij, komuna u ka dhënë afat 7 ditë dhe më pas të njëjta do të menjanohen. Nga inspektoriati komunës së Tetovës thonë se nëse qytetarët nuk i largojnë të njëjta, do të iniciohen procedurë për uzurpim deri tek prokuroria publike themelore në Tetovë. Sot sektori inspektoratit ndërtimor ka filluar me njoftimet e qytetarëve, të cilët kanë të vendosur garazhe apo kioske pa leje që në afat për 7 ditësh të nisin të fillojnë të menjanojnë. Në të kundërtën, inspektorati ndërtimor pas 7 ditëve do filloj me menjanimin e atyre të cilët nuk posedojnë asnjë lloj dokumentacioni dhe qytetarët të cilët i kanë vendosur pa leje harxhimet do t'i bartin vetë. Ne kemi kryer disa inspektime në gati në gjithë qytetin sa i përket garazheve, kioskeve, edhe kemi një informacion se ku sa ka, çka ka, edhe në bazë të atyre ne fillojmë tani me realizimin e planit për heqjen e atyre. Ne fillojmë fillimisht ti tërhekim në vende ku nuk është vendi posaçëm, ku i kanë vendu, ku pengojnë për qytetarët, disa janë në trotuare të vendosura pa leje, disa në shumë vende ku edhe pengojnë në shumë probleme sjellin. Ne fillimisht do nisim me heqjen e atyre. Pastaj do shohim në bazë të realizimit planit për parkinge, çka do sjellin nga sektori i komunikacionit. Edhe pastaj ne do vazhdojmë në bazë planit edhe të atyre çka janë të paraparë. Këto garazhe të montuara vite të tëra funksiononin si parkim për banorët rezident. Janë ndërtuar shumë dekada më përpara, por të njëjta tash llogariten si objekte pa leje dhe do të largohen. Ndërsa në shumicën e rasteve, edhe pse qytetarët kanë garazhe montuese, përsëri veturat i parkojnë jashtë, ndërsa të njëjtat i shfrytëzojnë si vend për mbajtjen e mjeteve të punës ose qëllime të tjera. Në bazë të dhënave zyrtare për lirimin e këtyre hapësirave, do të lirohen diku mbi 3200 vend parkime.